Zoti Ndoka, Zoti Berisha nuk po I ndahet ambasadorës Jurikim edhe në ditët e fundit saj të ditët muajt. E kanë reciproka atë po. Nga pëlqy një shprehje, që mos I bëjmë komente shumë tolla politike, mos I është fundi edhe I mandatit, po ishte shprehje shumë interesante se më pëlqej. Që tha, në këtë venin ton, e kërëson dhe si pishina, gjithë ambasadorët e kanë ty brenda, edhe kanë në tu në basi interesave të tyre, edhe, që thonë, pa dashi e kanë bërë qishin ose me dashi në pishin. Kurse ambasadorja Kim, tha, ka hypë, Në pishinë janë futur gjithë atëherë. Ka hip sipër në trampolinë 6 metra edhe s'ka pyet për asnjëri. Prietje ja ka vesh pishinë. Pra ka ndërhyrë në sistem drejtësie, ka ndërhyrë te opozita.